Vendimi i presidentit Gjorgji Ivanov për të mos dekretuar ligjin për gjuhët është jo vetëm shkelje flagrante e kushtetutës, por edhe qyqarlëk, ka deklaruar kryeministri Zoran Zaev. Ligji për përdorimin e gjuhëve nuk do të ndryshoj asgjë në Maqedoni dhe as do të aprish ardhmërinë e saj të përbashkët. Kërkoj të lihet të jetoj ligji të respektojnë institucionet, ndërsa gjykata kushtetuese dhe Komisioni Venecias të prononcohen për të. Ta lëm të zbatohet ligjin për përdorimin e gjuhëve. Mua më vjen keq që presidenti i shtetit vendosi tekstualisht të mos e respektoj kushtetutën dhe deklaroi se për herë të dytë nuk do ta dekretoj ligjin. Kjo nuk është mirë, kjo është shkelje flagrante e kushtetutës së Maqedonisë dhe gjithsesi, institucionet nuk kanë të drejtë të lejojnë që kjo të ndodhë. Por, njëkohësisht, kjo për mua nuk kupton qyqarlëk. Nëse ligji do të zbatohet, kjo përfundimisht do të realizon të obligimin e fundit ligjor nga marrëveshja e orit, deklaroi Zaev duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarve në kuadër të forumit për sundimin e së drejtës së Evropës juglindore. Zaev theksoi se ky ligj nuk është votuar fshetas dhe pas skuintave siç është bërë më herët, por për 9 muaj ka patur debat të hapur.